Queen Youtubera, Queen Gamera, Mr. Art Game, Kosti Vijuni, Meci, si që shpremtova, je në orë që në aeroport, vend jem preferum, do në me lujtë vëqë këshërëni që të vëqë të marim një kërë, më së pari, të marim një kërë edhe, hajde, që si djetë, qëre edhe në online, ka tulli, që edhe kjerë të online i tjenë qëtu, për marim që ta një herë, edhe, veç po shkojmë e bëjmë një gjiro me që të kjerë veç këshërëni është all timer. E tash, këshërëni po dalim prej që sej one në aeroport, kjo moci automatikisht i ka qitë edhe që kumë kini e kumë qitë sa norë po shkon kilometra aty, shë? Sa kilometra shkon norë, edhe që ku jëndal shriperat që të që, edhe mu ishim e marë hazë, nuk di sa shtepera jën, po mundë më nxej, ha? A ti nxej mëre, s'kena nevoj më nxej. Tash, dona me shku me marë hez pri poshtit, me 2-3 kere, edhe me këshyrë sa mundë me ka përcy. Gjithashtu, dona me bo në fund një këcim me Lamborghini modeli Mairiu, që e kom e dojnë Lamborghini 2017 ndel, na dojnë me bo këci me qëtë Lamborghini. Po tash me këta munis, s'kena qka munis heq, pi qëtuj dojnë munis që ku është kjo vija, pi këtuj tisem edhe këshyrim, ose hi ma mrenda, ose nëzojmë këthesën që tu, hajtë nëzojmë atje këthesën, sa me hi bile 50 orë këthesë mos munis, me njëherë prej zeros që tu edhe përmarim me qëta kjere të forta do në me provu që tash si për shambull që ky që ky që ky këta kjere të reja që ky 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 që që të qita përmarim mas pari edhe me këta është kjeri mirë qëreni një shikim rrëth e mrëth edhe mundë mund njësë me këshyrë qa mundët me bo ky kërë a mundët me bo në i kapërcim ose për une kësha marrë hezë ma shumë bile 100 të zhvilloj që mirë ashtu e hajde kur hi në këthes hi bile me 100 orë në këthes që ashtu mirë ora plenë më së vdelë për para edhe dona me bo këcimin tash oho po smujte me ka përcy s'ka shansa ku e në rat diku mi disi në rat qëtu qëtu e në rat dika që që qëtu e mra pak ma shumë se mesi që kë qita du me thonë edhe sona kam be 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 edhe 17 që si shtepera na kanë bet pa i ka përcy me që të kjerë po shkojmë po këthehem edhe përmarim një kjerë tjetër edhe 3-4 kjerë i provojmë qyrim a mundet në i kjerë mi ka përcy edhe për fundi afusi me qatë Lamborghini është mod qyrim a mundet që e Lamborghini me bot diçka me kry puna jo po hi më pet në mod super me këta ja kem njës tash me qëta të në me provu të në vjen bas kë po provoj me qëta njëre pjadezim dritushkat edhe po njësem këm do këtë këtë kome këtë ma shumë se 17 gjipë në kanë betë para fërsisht pa i ka përcy 150, no, 160 op, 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 vija e bardh, vija e bardh pak ma këtona vizt bardh që ta ma një në ratë qëtu 2, 4, 6, 8, 10, 12 14 16
16, 18, edhe 20, edhe 20 na kanë bet. Ma pak këcej ky. Pse ka këcy ma pak nuk di. Mu ka dokë se këcen ma shumë. Tash, ta ma në vim qëtu. Edhe pe zgjidhim kjerin tjetër po këcejmë. Ajde, kështu. Super. A kem me qëta? Ta shkena këta me provu, qëta, këta, edhe te, qëta, qëta, qëta te një zeqin, edhe i provojme në do kjere, se s'po di cilin me marrë. Asha te pëmarim këtë XT zeqin, qyrim që po në thotë. X të e leqi. Nishin e 30 veq e zhvilloj. Aj, nishin e 60 smujti me shku ma shumë. Ky veq e kaloj nishin e 60-in. Opa, këcej mirë. Ta man që tu ku jena rate X-i. Po në gjejmë pri qëti të zyut. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, edhe një 17. Ky ka këcu njëjtësje i pari. Qudi. Mune me bo diçka qëtu. Time options. Qështu që edhe pause clock mos mu po as tera s'kur gjohet qështu që dit e banem dit mu po ma mirë s'pona vynë teri në përqeto eksperimente kërina t'u bo e di që pju pelqen që kë video e di me njerë do na me zgjidh kjerin tjetër. Vehicle options, vehicle spawner, super, kuj rjo, hadë zentarno, në të qyri qa pasat zentarno e. Hadë zeki, hadë zeki, frye, mos ka po mu dërzu. Adopt, po nashtë të kuj që po nëjri, 160 e qaj. Bravo. Pret, pret, pret. Oooo, m'ka befasu, ta manë që tu kujnë ara. Bashtu, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Këtë e smunde me ka përcu qëto. Provojnë tëna edhe një motor, mu ishë me bodi që ka me motor. Pëmarem nëzhi në pep. Edhe përmarim një kjerë tjetër. Po të fryjmë me një kjerë tjetër s'kem qka me bo. Zeki, boli mirë je, po e s'kem qka me bo. Ajde, del. Mos pri to. Po him qilca që tu qa shpet. Vehicle options, vehicle spawner. Super. Zentar në e provum qita s'kena qka me provu. Tyrus. Ah, qaj ka zonin kë kjera. Ajde tash që po thot kë. Një qine 55, një qine 60, aj që... Bravo, një qine 62. Ta mba një në rohë. Pishtujt për nxemi. Del, që ku e në raje? Që shuhik i kërë këtu të rëgom një u? 2, 4, 6, 8, prit, se u habita. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18.
kokere. Pse morë vla mleq të tash komu këthuj morë burë. Ja, ja, nuk them na. A gju me ro plenqë. Ghost Rider mode. Kuku. As nuk e kom. As nuk e kom ditë se po ekziston kjo mod shtu që Ghost Rider i te. Ej, baba. Ku. Që me flak, nuk e kom ditë se po ekziston kjo mod shtu. Se kur e kom marrë qëtë mod Ghost Rider thiret për map me shti. Ku. Krejt në flak edhe i aqita qep në gjyrë të pembe. Wow. Më pëlqej shumë, ha. Ku me ditë edhe qa ko, ishtë janë dali këtë. Uff, flak e qita tash. Qet. Flak e qita tash e, krejt jena në flak. Ghost Rider mod po pjashtime dhe qita. Qëj motora. Edhe qëtë pempen pjashtim. Nuk e kom dit se është që kjo heq. U thirke Ghost Rider, Ghost Rider kush e ka po këtë film me Nicolas Cage-in. E din që është qetë flak. Edhe po kështu njetë reale që kur nuk bëhet kjo Ghost Rider ka përcen që si shlipera. Edhe po provojmë basena që tu befrym me Ghost Riderin me motor. Po provojmë një herë sa po këcen. Dona me që edhe roten Ghost Rider i shala. Nuk desim. Oh! Që tu jena ra, du me thonë 3 shlepera në bas. 1, 2, edhe tretin i nara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ej, më befasoja. 10. 10, ku? Këto video mu i mi bo me qëto. Ku, që gjak? Me pështu gjakej. Mu i me pështu gjakej. Që fire. Që kjo më ka vyft muja. Mu me ka farkeri. Ja. Flak mund dhe me pështu ta, me... Flak mund dhe me pështu e i. Tu dasht me bo një video dull tjetra, që një motor qëtu. Që e kola e, ja kola gumat. Ja kola gumat. Me bo me ekspedu kjo. Krejt. Krejt që ta shtepera kanë me shku në Hawaii. Veç këshirë një këtë film. A të të bot, Ghost Rider, që një guma shpërthej. Veç i shohën nuk shpërthen shqipej se krej që ta kanë me shpërthy e. Ku. Qfar video e fort po del. S'ma ka marr mendja e. S'ma ka marr mendja hiq. A, këtu me ndru. Ha. Kërsiti diçka. Ndo këtë kërsiti shneperi e nuk i qaj najra. U. U kallen. I kala! I kala krejte! O, kërsit jo... E jon të kërsit një ka njëj! Që shka bona me flake! Kuku! Po shkoj mështu që që... Super fuqia! E Ghost Riderit! Nini të kërsite! E kini po edhe... Që shpo ndryshon plani? Ku? A do mu ndalë në jera kjo? Këto të kërsi? Mosë më kërsit një ma shumë ej. Pe marim në një kjerë. I provojmë. I provojmë shumë. Shumë karaktere tjera. Po tash pe vazhdojmë na. Me kjere. Se s'kena që ka me bo.
Pe marim edhe një dy kere, në basë që dulë kjo video që shtu që, pi marim edhe dy kere, dojnë me provu tenis eqin gjithashtu, i shala nuk e kallim tenis eqin, ta ban dhe i sovim qëtu, ekspedojnë krejt, kësi shlipera, tenis eqin 156 nur, 158, në basë tenis eqin e marim, edhe një dy kere tona e provojmë qatë Lamborghinin që menzis po pres me hypë to kini me pa edhe vetë është unë e këmë thonë Bugatti, Ferrari, kretion këto super kere po vijat e Lamborghinit më pëlqej ma shumë ti se jon të mbreta ajde teni zeq që ashtu të kërsit 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 kere kërsitën krejt me rend të kërsit jo nej po shkujmë për marim edhe një dy kere a kini po edhe vet qysh u ndryshut me një herë plani ko mujt me bo edhe një video tjetër po që që to e lam me bo se Ghost Rider dulë këtu po provojmë edhe këtë kërë edhe tëna për marim Lamborghinin edhe për provojmë me qëtë Lamborghini 2017 që kjo kërë 130 km në orë këshymë sa mundet me këtë 146, 150 opa sa nga me 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, edhe 19, që si nga mbeten. Pe përvojmë edhe Lamborghinin, videoja e ardhshme nesër, në bas dite që ko me hi tash kini me pas veç shembulin, e nesër është testi, kini me po edhe vetë. Qëfar shambulli është? Nesër është testi. Mbajni men që të fjallë. Pe provojmë kerin lambon nesën a i qëtë qëtu F8 shkojmë të LP770 këtë duhet më kënë lambo 2017 veç qërëni këtë Lamborghini veç qërëni këtë Lamborghini qëvar Ducati është qëvar keri definitivisht keri maj bukri në loj që e këm pa dheri qëtash ishala mundë me pa edhe mrenda se më flak të qit qërëni qëmi si gjirë durt krejti kom që jëm qërëni Keri është film. Me këto dëna me bo një jump, ndikom një mirë, me këto bot një jump, e ne dëna në basë këti vjen një kërë që veç ku më konë test, jo me këcy, asë kur gjo veç të ndruk drejt kena me gro, kiri mu që ditë, qëvar keri është, kiri mu mbajt për kry, po që tash pe provojmë Lamborghinin, edhe me njëre kur këthejmë që të peqesim qatë kërë, nuk dëna me shku me këcy, se kini me po edhe vetë pse, zdojnë me shku me këcy që dojnë me provu diçka tjetër me qatë kjerë qëre këtë 200 e diçka në orë, i ka përcej krejt kjo është ajo që u lyp kuuu ky kjerë i len në bas krejt kjerë tjera ky kjerë i len në bas krejt kjerë tjera ky nuk ka normali te për i shpejt po jo ma i shpejt se qaj që i kena më basë që sajna veç më ka pëlqy që kë kërë qërën i 200 që shpekop 240, 250 sa mundet kë kërë me shku në orë tash e provojmë na fryë, mosu nalë hish mosu nalë 250, 260 km në orë 270 definitivisht kë mundet me kap 300 smu, së mundet me koqit e tash qka thash për nesër o surprizë
edhe ata dëna me testu në rrugë, nesër, është që kjo, këqëreni. Këqëreni. Super kjere, aderi, Bugatti. Jo, Bugatti i thjesht, po ma i riu, se i ku marë mocin. Kyker i len bas ket Lamborghini. Kyker nuk di shka me thon. Kyker këshyrni edhe vet. Po i mranda pe këshyrim edhe këshyrni një. Këshyrni që shë kap kyker let 300-shin si qaj Lamborghini që i kapi 100-shin. Veç këshyrni unis. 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 Po 300-shin për këta sashtë kur gjo. Se kjo e hanë edhe 400-shin. Veç këshyrni. Me i dorë do të me grashta. E hanë 300-shin. Kjo mund me fluturu. Kjo është veç një test i këti Bugatit. Nesër e kini videon të dalë në qytet me këta. Edhe të mu ishi me ka 500-shin. Shihim videon arshme.